Mirëmëngjes sërish, jemi në ABC-n e mëngjesit në këtë të njëjtën datës 20 maj 2021 dhe në fakt janë pak të ftuar të programit ABC e mëngjesit, të cilëve u lëm takim her pas here dhe e kishim vendosur që pas zgjedhjeve me profesor Sazan Gurin do të flisim pikërisht për gjuhën shqipe si gjuhë e natyrës. Mirëmëngjesit dashur, mirë se erdhe. Mirëmëngjes profesor, mirë se vini. Faleminderit një që nuk përton, po do të jesh tipi im që çohesh herë, domethënë. Po. Gjuha shqipe, gjuha e natyrës, ishte një nga librat më të fundit profesorit. Domethënë, është shumë e vështirë që profesor Sazan Gurin ta përsa i përket bibliografisë të themi që ky është i fundit sepse ai me siguri ka një tjetër gati. Domethënë, është e pamundur që ta eci me ritmin e tij, domethënë. Këtë rallë e kam për Pelazgët dhe Epirotët, Thesprotët dhe Çamjotët. Dhe jam për kushim thespjotët me jo një bile që ka Pellazgët çami bile dhe zbuluam i mallin i Kostillos ja me që është pjesë jus në ato amforat e tuske ka gjetur çamis. Pra çamis nuk është nga 1800 700 600 kur erdhi myslimani. Është lumi çamis. Po lumi thjamis e dakor. Thjamis, tamam. Edhe ata shkuan nga Butrinti me lumin thjamis në krah dhe shkuan bën atë Londrën ata, që ishin albanata që bën Londrën, që e morën dhe quan thjamis gjë që lumi përmbyt dhe fare. Ata pas kanë bërë lodhër mirë Albanë, pas kanë qëtë çantë. Po Albanë dhe, po që, po nga Epiri, pa, sepse Epiri i dashur, bashkë me Manin, krajinën e Manit, nga vjen Napoleon Bonaparti, janë dy krajinat zëmra të Pelazgëve, dy krajinat se dhe Napoleon Bonaparti është Pelazgë. Po e thotë Lëmondi më dhe, nga Pelazgë, nga Mani, pra ta shumë, Mani vetë është Pelazgë, këtë barda demi që e merë historinë e Manit dhe qonë deri 10.000 vjetë. Se besimi Pelazgë, besimi Enor, dhe Mani që është krajina në Peloponez, pjesa lindore, ku kanë qenë edhe Spartanët, po që ishin Spartanët, ishin ata buqëri që kur erdhën këta laroshët nga Feniku apo nga Egjipti, gjetën vëndasit dhe kërkonit i menin tokën, dhe bile është edhe një plaka e Lemnosit që lexohet Shqip, i Marazi, i Zi, Arifi, Eri, kërkoj tokën, kjo si Allah, Stajap, Stajap, i thoshe e tjera, tjera. Pra, gjuhë shqipe e shkrujtu që e pranon dhe akademia jonë, me që u fëtëm direkt, po frasishë u fëtëm direkt, ka i thellë, për që e pranon akademia, profesor doktor Shaban Demire, kur thotë që e vetë me gjuhë që kemi ne nga gjuhë e lire, është shtylla e Lemnosit, 600 vjetë, para Krishtit. Ndërko, ke këtë libër këtu, unë kam mbledhur 98 artefakte se si gjuhë shqipe e shkrujtur, para Krishtit, bile edhe para antikitetit. Po me qëfar gërma është shkruar, me simbole? Pikërisht është keq kuptimi, që ajo që ne themi alfabeti i Daskal Todrit, i të mali Sandor Prosi, që kur thua Daskal Todrit, dhe Sandor Prosi para, pikërisht e alfabet ka qenë alfabeti Pelazg me 52-53 gërma, dhe kjo alfabet Pelazg që aji mori nga Alemania dhe kërkoj të binde dhe për më të avrarë gjuhën shqipe derin themel, ata e vranë rrugës edhe ngeli alfabeti Pelazg ngeli që nuk erdi dhe nuk hyri në Shqipëri, por ajo që... Në këtë rast flasim për alfabet Pelazg. Nuk flasim për alfabetin e famshëm që vendosë në Kongres në Manastirit. Po jo, në regullë, me që kalove ka i thellë. Atërë, Kongres në Manastirit, para një që është një kongres që u bë mas kongresit Korilianos, 1895, që historit tona nuk na imësojnë. Dhe kur bëmë në Kongres në Manastirit, 5 muaj për para, dikush një Lutfi Alije, një profesor shumë i madhe, dhe i është doktor, për është merët me Vatikanin, me Romën, me këto bibliotekat, edhe të është profesor, pëse se vëti kongresin e Korilianot, për nuk e njofëm, sa kam su historia. Edhe bile gati u mërzit, sepse Korilianua, 1895, që ishe kongresi Pelazgëve, i orënim Daradës, me organizimin e ti, që të kongresi Pelazgëve, i dyti, se i pari është bërë në Greqinë në vitin 1830 e ca, ku i thanë që, që kemi u shqiptarë të shqinë grekët, ne jemi isoj, kemi të njetit gjyshët, njetit rejnë, ajtë deshën sa morën dhe historinë nga Arbanitasit, edhe grekët pasa i vunë shelmin shqiptarëve të asaj kohet 1830, 20, 50. Nuk o kjo bërë kongresin e dytë, dhe vuri bazat e gjuhës shqipe, dhe kur u bë 1908-ën kongresi i Manastirit, edhe ne themi që vuri erdhën 52 variante atje, alfabete që nga Sami Frashi, që nga Shkodra etj. Dhe u zgjot kjo, por nuk u zgjot rastisht me alfabet latin. Sepse edhe këtu ose këtu mund të jetë edhe roli i një që zota ndoshta me dhunti që vjen kështu me rolin një inxhinieri, nuk e di si. Pra, unë mendoj dhe besoj që ata nuk e zonë rasist, po me një lloj qasje të zërit të brendshëm, zotën alfabetin që thot plini plaku që kadmi i lirë e çoi në Etruri. E çoi në Toskan, kadmi i lirë në 1500 para Krishtit. Jo kaq shpejt se nuk të ndjek dot. Tani, plini plaku
edhe plini I dytë, dy plina dhe, thanë që 4.000 lirë, alfabetin Pelazg, në 1500-ën, para Trojës, para Krishtit, e quar në Etruri, në Toskandë. Pra ta Etruskët janë I lirë? Po pa tjetër sepse 9.000 plaka amfora Etruske, vare, arkivore, flasin Shqip, edhe unë ditë lexoj sot, kam mësuar nga Ermin Vlora Palaksi, nga profesor Muarema Baze, nga I malli Niko Silo, edhe unë kam mësuar të lexoj, jo se jam zvërtysnë, po ditë lexoj, ta që I kam mësuar nga ata, që gjitha syndyqet, pasyurat në Etruri, dhe I ke ty, ke... Po, ndishkrime që ka, urdo, e ke këtu, edhe lexone, mi, male, të, larta, po, ri, hana, urdo, ja me që kalove ka I shpejt, urdo. Për publikun. Atër. Mikrofoni? Mikrofoni në duhet më tepër se çdo gjë. Po të shi atë si bie. Këto për këto do... Ta ndihmojmë pak. Po do të ndihmoj unë, se s'kemi rrugëzije dhe tjene. Mund të... Oke. Më falë, ja? Ato nuk e di nëse të duken, vetëm nëse fokusohet pak kamera. Profesor, se unë kam dy zanate në televizion, një e kam gazetar, tjetër e kam vendosës mikrofoni. Këtë dhe da dishtu. Okej. Êshtë në regullë. Më falë. Êshtë në regullë, besoj. Estetikisht, as pak në regullë, por funksionarë, besoj, po. Jepi. Êshtë I plakë e tuske, e të lezonë, mi, më I, më ale, male, na. Po është në të... Po mi e djatha së majtë, përshanë që e nga djatha në majtë. Po nga djatha në Dhe sot që atonë këta në geografinë e klasë 7 në Itali, babi dhe jam shumë I lumë të dhe, një ekstra komunitar, shqiptar. Pse dhe, sepse dhe të ledzova dhe që gjua italiane rrjet nga gjua latine, dhe gjua latine rrjet nga gjua etruske, e cilë e vla e motër me gjuën I lire nga cila vjen Shqipja. Sot e kënë geografi. Atere, kjo alfabet, ku ndërtoj gjuën etruske, mbi cilë në ngritë gjua romake, Dhe Romakët, dhe në vitin parë përëndoria mirë, në vitet ka qindë përëndoria Romake, akoma kishin betimin bigur, ta më mësi mashtit malë, si që kemë patë ne. E drejta Romake, 100% e drejtë shqiptare, sepse ka 200 terma, kur bërë unë juridikë vitë parë, ajo më la një krenarit malë, edhe unë ke drejta Romake, kam kapur 200 terma që janë Shqipë, koze turpe. Ti isha shu e bëndes turpu me I, sepse kur vajtë në këta 400 avokat italian, romak në atë kohë, shkuan në Greqi dhe morën 12 tabelat, po 12 tabelat greka që ishin? Ishin 12 tabelat librat e kanunit. Po librat e kanunit janë të gjitha reglat që bënë lektori, Akili, Priami, Qarje me Gjama, sepse kur vajtë I jati Priami të Akili për të marë trupin e të birit e lektorit, e varosi me djege, me tuma, edhe me të bërtitot, me të qara dhe me të qara. Ta mëmë si lekë duka gjinit që janë të Skëndërbeun. Pra, këto lidhje, kajtë mla, ke drejta romake, dhe ke 12 tabelat greke, dhe me të kanunin tonë, kanunin jonë që është shumë me I vjetës e Amurabi, edhe aty unë gjej 200 terma, turpe, kapar, që është kapari, e kap arën, për si përkthejën drejtën romake, që unë të të kap ty arën, dhe I sa ti të mësjel të shborgjë, dhe e shpegon me 7 rjeshtra ke drejta romake. Nështë, unë e kam e I fjalë, kap arën, kapar, kjene e themi sot, kapari. Pra, ma thjeshton shumë këtë punë. Për me kaparën, që kaparën një drejtën romake, 7 rjeshtra, unë e lezova dhe aty. Unë të marë arën, të mbaj pengë dhe... Po, të mbaj dhe sa ti nuk të shborgjë, edhe të themi, dhash një kaparë, dhe me, që është një kaparë? Kaparën, se kemi për këtemi borgjë, kemi kur blem një gjëtë, t'japim... Po, pra, t'japim kaparë, pra, që ta... Po, pra, borgjë kënë nge latitip. Ate, në mëndin që t'ja këtë është të gjithën, ti jep një kaparë, edhe I ara, atë kuptimit ka qenë, sepse s'ka qenë leku, trami nuk se linë, trami ishte me mjetë, ishte me krerë, pa në edhe vjenë fjallë a kredi. O? Se bëhet me krerë, pra, me krerë dele, me krerë dhenë, kredit, kredit o to që di është dhenë. Atere, me që ti jep ti krerët, në atë kohë, bileje dhe deri në vitet 1992, kur vajti një një pijim atje në skapar, dhe I thaj, kujtja e filanit, dhe I këtaj me 300 dela kur të kesh më birë, më lëni ka parta, edhe u bu me kredi, pra, me krerë delesh. Pra, shosa fjallë, ti I ke parake, I ke gjua shqipe, që janë gju e natyrës, e jo rasisht. Më thënë, kredi është fjallë shqipe? Po, fjallë shqipe në kredi, pa, kredi, me krerë dhënë, sepse kësë me është me krerë, thot prap, profesor I madhë, Kristofrashi, sepse trami me lek ka lindu shumë vonë, prap janë të parët monelat, sepse janë 3.000 monelat jetura në cakrën, ajo që quëtë sot qytez, pa 3.000 monelat, ose monelat e epirit, janë me kuptim që gjitha, kur kishe epiri monela, ishe vite drita largë ata ati, ata e lenë, s'kishe në artë akomatët, epiri kishe monela, thot Arsim Spaju, ishe shteti epirot,
Dhe shteti epirot fillon që nga biri i Akilit Neoptolemeu që erdhi 1180 në bastuftë të Trojës, që u martua me gruan e Hektorit, edhe bëri atë të parin që ishte mollosi e tjerë e tjerë, po ishin me monella pra, që shkëmbeheshin. Po monellat kanë fjalë monella brenda, se një monellë lexon Çamis. Pra, fjala Çamis nuk është 1600 që na keni mësuar ju, më, ju historian. Na keni kënjur. Ja pra ju, na keni kënjur. Pse thua më fjala Çamis ekziston në vjetra pasyra etrusk. Vllai, e merrni kosilosin e qan. Edhe unë kam këto, i të ruajtura dhe i përdor për tani. Urdhoni. Në librin tënd, gjuha shqipe, gjuha e natyrës, sepse s'kemi folë akoma për librin. Po, ne, ja, pjesë e librit janë këto. Nëse. Ju thoni që ju e nisni që të shumerët, madje sipas jush shumerët është në shqip. Po, shumerët këtu është prapë që shfryzoi unë, thjesht interpretues jam dhe mbles faktesh jam, si Omeri mbles nektare jam, këtë punë ditë bëj. Si atë ka që e vogël. Atë e ka zvërtyer përsëri një injier, Anasas Shuke, superologu më i madh, ndoshta jo i vendit, po i Ballkanit, i cili me kontakte me ata të Amerikës për sumerologjinë dhe ai thotë shumer, shumë er. Mi po janë me dhjetra, jo me dhjetra. Shumer? Shumer, shumer, sepse ka pas një ngjarje të madhe geologjike që u zhduk popli Sumer. Po popli Sumer me poplin Pelaz janë vllaj motër dhe popli i Tit. Janë njëtit të njëtit gjut, sepse ke fjallën mur, që fse fjallët e sumerishtes në gjut anglisht apo të botës duan 7-3-7 përkthehen, në Shqipërsh me germ për germ. Mur, mur, ur, ur. Një birë, aji, që është një birë, aji birë i tokës, në fillimet. Një birë, u thoni ju. Një birë, pa. Një birë. Pa, është planet. është planeti 12, pa, po, dhe i pa, në fillimve. Pa, në fillimve. Po në fillimve që me dhe, që fillon. Në fillimve. Në fillimve. Në fillimve. Në fillimve. Në fillimve. Fillim. Zitqin. Pa, Zitqin e është sumerologu mi mati botës. Okay. Edhe zoti një njëri shuke, mbanë prikërisht lidhe me Zitqinit. Po ninib. Po Nipi, ninip, nipi, nejp, najpi, ku i thonë ata, nephew, në anglisht, najpi, që i themi në mirë ditëshe, se nephew vjen nga Shqipja, nip. Po nip, vaj, sepse i thot najpa i. Po një pëse mësejmë anglisht, nepse së... Po mi më regu, najpe, najpi, i thot najpa i, sot në mirë ditë, i thot najpi, najpi im, thot, ose kjo Dibrani, najp. Dibrani... Najp, sa ka pëgjunë e jërë najp. Po najp, najpi im, po në të shkëto qëre e kam bledhën, po të disa këtë, najp, najpi im, najp, kjo është najpi. Nip, po, po najp, pëgjunë e jërë. Në dibër i thon najp. Najp, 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 najp. Domethënë Dibrancia, ora i thon mir, majer, pra e shkruan shqip edhe e lexon anglisht. Ose kundërt, ai anglezi nuk e di nga e ka marrë njëri tjetrit. Por në shqip Dibrancia e shkruan asaj që thënë ne kur ishim student, që runway do thotë renane. Në rregull, në rregull, nuk e di më ato. Di këtë që megjithatë gjuha sumerishte etana, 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 pra etana. Pastaj në greqi vjen pan, pan helenik, domethënë pani është tan ose pangea, gea është gea, tok, tok, gea, po, dhea. Po pani është tan. Tan. Peja është tan, po peja bëhet se vetë këtu tash i ndihmon gjutari, që okay, në këto kohë caktuara një gërm e caktuar e kësaj në Rom bënde. Bëja bëja dhe për shembull, ta them Alban, Arvan, Arvanitas, po aman është e lejushme. Leja, leja me rën, shkëmbej vendet. Arban, po Alban, reja me lënë, shkëm me vendë. Këto, po, i mëson regullat edhe të ditëpunkjeve, bashkëtinglore, po, i mëson edhe këto ndodhë. Ju keni një fjallor të vërtet këtu, do më thënë, po, fjallëve sumere, cilat i përktheni vetëm me shqipe. Po, për shumë fara, ju po, thoni përkthim me një është farë. Po, i thonë suedisht më gjyshit, farë-farë. Si i thonë? Oh. Farë-farë, gjyshit, oh, suedisht. Sepse pelazgë vajtën dhe një Gjermaniti. Dhe i thanë suedisës, vendit suedesa, i thanë zverike. Edhe po të përse suedesës, o si që uërë zverike, dhote. Po që zverike? Zveriu. Se deri në aty vajtën, në Britani, në Wales, Gjermani në e Sipërme, por nuk vajtën më lartë. Vedëm vajtën, veni dhe ktheheshin, edhe atë vajtën 2-3 herë, ishte shumë ftohtë në atë kohë, në vitet 10.000 para Krishtit, edhe thanë zverike. Mi po, edhe gjyshi quhet farfar, fara e farës, quhet gjyshi. Pra, fjala far, që është fare fis, po që është fisi, është fill, është vazhdimësi, që i thonë dhe fillit të leshit, fillit të perit, po i thonë dhe fi, ata në frëngjisht kërë bi, i thonë fi, po bëja me fërë në dronë vendet, edhe në qamrishtre, ka mund ke libi që po bëj, më delë fjala fillis, është biri që vazhdonë, me fe, jo me bërë, ose bijis në qamrishtre, po nuk i mbajmë në gjitha këto gjera, po di, unë ka atë cilësin. Nga fjala fill,
Po, është fare fis, pra. Birë, bi... Po, pa tjetër, pa tjetër. Po, fis, pra, fis. Dhe pasaj ju shkoni deri tek frëngjishtja, i dhoni fi, fis... Po, exakt, mon fi, bia ime, mon fi, mon fil. Edhe djalë... Edhe djalë, mon fil, po, mon fil. Mon fis, akome më... Ka dhe fis, ta mamë. Dhe fis, që e vazhjimësia. Që është djalë dhe vajza? Vazhjimësia e pjati dhe farës. Pa ne themi ne dy jemi fare fis, kush rinë 2, 3, 7, që anësie ka, pa jemi një farë. Pasaj vjen dhe fjalla gjiton. Jemi, jemi, po, zjedhjet i vjedhim, mama. Fare fisit ja vjedhim. Gjiton, me t'i një gjiri, pra. Jemi të tanti, të ton, jemi të një gjiri. Pra ne jemi të gjitonia, që një fjalla qull. Dan nga një gjiri. Fjalla qull. Qull. Po, qull. Ju pasaj shneroni në kull, apo kall? Ajo është fjalla akull, ose kull, e anglishtes, kull. Po, ma vjen nga fjalla akull. Kull. Gje eftot. Ashtu? Kull, i është eftot. Akull, ne i themi shqip. Ashtë akull, në më dhënë për ujnë, që ngrinë. Po. Pasle vjen nga kjo gjende akull, vjen dhe akua në latinisht. Po, akua. A, kull. Akua, kull. Po, kull, po, kull, po. A, dhe kull dy e këteni me kall. Po, sepse gjua shqipe i dashur është gju një rokshe. Duke qenë gjuhë një rokshe, dhe unë këtë kapa si timen, si kisha dy, e them në e filloj librin, këtu librin, misioni shqipe dhe i shqiptare. 20 vjetë që mësoj anglisht, nuk shkon dhe mende që po t'i jetë një fjallë përndimore, roken e 4 të 3 të 2, e ajo që ngellet nuk eziston në gjuhë e uaja. Nuk eziston, eziston vetëm në shqip. Në më dhe në rënja shpjegohet vetëm në shqip është do gjuhë, thua? Rënja, morfema e parë, këto da i agron dalipe, morfema e parë, roke e parë, rënja e parë. E beson, agron dalipe në beson? Si se besoj, po pa tjetë, se ka logikën, pa ta e besojnë 300 Gjermanë që vinë edhe ndjekin. Po së akademia shkencave nuk e... Po, mi e më regull, sigurisht që ka një regull, pra. Edhe këtu jam përneja me i qëtë, më pësoj një gjutare qame është, por i në vjenë, edhe më tha, gjo profesor, tha, erë në parta do të qeshin, tha. Erë në dy do të kumështojnë, dhe, kështu që mu së mërzit ta, erë në te do të pranojnë. Unë i kam kaluar dy faza. Se këllë libër ka 10 vjetë që është bërë, edhe unë kësha frikë delje. Edhe tipë, ju po më njithë në mua për këtë libër që është i 14 në histori i gjusi. Po, e thash pra që në fillim, që është e vështirë për biografinë, zi këtë një këtë libër ti, unë delja me kujdes, po ti u bërë, ti inxjerë gjerolog, ti inxjerë medisi, që duhet me këtë gjera, bile, bile, edhe i mali Arjan Qani, edhe i këtë biset ka i, po qke, po mirë, ade, ti temi një fjallë ati, edhe i, po që përgjeti me këto dhej, mirë, po, si mos kemë, kur gjunë dhe historinë dhe etnokulturën, gjonjëri ka të drejtë, jo vetëm të ndryjë, po edhe të mëshoj fakteve dhe vlerave që janë të në përkembra, po kur janë të në përkembra, po kur janë të ndryshme, po kur janë të thëna ke. Profesor, po kolegët tuaj, studiuesit e gjuhës, në momenti që kanë lexuar librat tuaj, çfarë komentesh? Po pra, dy faktet e para... Shpesin në gjitha ato, apo ka vënd për kritika, apo për shtesa? Po, gjithmon ka vënd për kritika, sepse e vërtet ato t'i mali zhej, nuk qëhet e vërtet, po s'pati vetë pa vërtetën. Ndryshe e vërtet vetëm nuk ka Turi është largë, ri largë e, Turzhejdi. Po jemi ke Petro. Po jemi ke Petro, shkete, mu nga tërë me Turi, se e ka mikë dashur, po jemi ke Petro. A i ka thënë që, pile nga i kemi marrë shumë gjera, nga i madhi Petrozhej, kur thotë që në qofë se një fjale Shqipes, lotë rolin e një operatorit lirë, e futë ku duashti si fjale, me një zetë kuptimit ti. Nësa a i uaj, përndimori, e merë një kuptim të Shqipes dhe e përdorë vetë për një kuptim të caktuar. Sa e lexoj studimet tuaja, ose bisedoj me ty, vetëm një gjëmë shqetson, po dhe ta them copë, do më të lutëm mos u mërzit, dhe më? Po farë më. Më duken shumë të thjeshta këto, sigur i thjesht zonë, sigur i bën shumë thjesht. Po i thjesht e dojë qytetarit, sepse ne si mi shkencur, ne jemi thjesht një divulgacion. Për shëmbull. Po pra e do thjesht qytetarit. Jo, kalimi nga fjala bazë, tek fjala e vërtet, më duket shumë e thjeshtë, sepse ti për thua për shumë, fjalla dream, nga vjen dream? Po, dream, i thonë, dream, i thonë under. Under. Po ti nuk dremitit, e këtu, po këtë duket e thjeshtë. Po pra më duket shumë e thjeshtë, po ti dremit, vjen fjalla dream. Po për tjetër më burë i leot, sepse kur formuan dhe njerë, pra, në vitin 1100, pra, kur shkuan të parë, briti ti, mbreti angles, e kështë emri briti, dhe briti është emri i lirë, i mikë, edhe jetuan këtu ata, kësë gjyshit e tyre ti, lufta e erojnët, janë e pyrë erojnët, erojnët, dhe pelazia zemra, nuk ta njësa kotë, është mani dhe e pyrë ti, dhe ata nuk e duan kotë e pyrë ti, se mbushin 400 vjetë histori, nga 1200 dhe është lojët olimpike, 400 vjetë bosh, dim histori, po jo vetëm kajtë, mbushin dhe nga 200 bas krishtit,
që u shuajt ajo Greqia, nuk ishte met, dhe 1830, 1510, edhe 410, këto 1910 i mbush e pirit, se këtu fqieshin erojnë, Odiseja, shkojnë nga shkojti, e erdi në spilete i marës, po në fundit diqë në e pirë. Këtë tjetëri... Po pëse më dhe, i taka është në pirë. Po që është i taka? E kujtë e, a i përbal deti dominon tokën, thot e Duart Liri, ta shenë krezerejnë, e të më gjoshtë. E deti, do jo nuk gjemun, deti dominon, ka bërë dhe pikture, Himara edhe Othonoj, Fali, në atë kohë ishu, edhe thot e, piktura lezonë, dhe lend, dominej, dhe si, do thot që, gjo ishu, i tak, apo Othonoj, apo Korfuz, janë ishu që kanë një epir për para, apo një qamëri që o qatë dushti, apo një saran. Që do thot epir? Epir, e ngrirë më kema se, zonja Demi se vetëm ajo e shpiku t'i për. E piri i thoni ipe, i thot dhe kengët e qambe sot, ipe, i eprëm, i siprëm, ti akoma ke quraj i eprëm dhe quraj i poshtë, akoma ke lisi i eprëm, lisi i poshtë, ke akoma i eprëm, i siprëm, i eprëm. E piri vjen nga fjalla... Ipe, siprë, ipe, ipe, edhe ipe që dhe shqiponja, di që e merë fjallën, ta them, e merë fjallën nga poshtë, Shqiponja, atë zëmrimin, apo merë atë arakatin që për njeri ju dhe atë qonë zeusit lartë. Edhe Shqiponja quen këngët qame, quet ipe. Edhe nga ipe vjen shqipe, edhe vjen e piri, edhe jo që nga thonë ne që e piri i thonë diqka mbi det. Po mbi det ishe edhe Saranda, ose Saranda popër, Lezha. Po nuk gjuhesh e pirë. Edhe Shkodra mbi detës. Po jo, e piri që pëshe ruajten pikrish simbolin e Shqiponjës dhe simbolin e Shqiponjë nuk e kishte akili. E morem me pension, me shumë pasion. Tani, Eduard Lirë është piktor, nuk është studios. Eduard, jo, ke kabim, pra, Eduard Lirë ishte konsul i Anglis edhe shkonde në Greqi dhe vini dashuroheshin me qamët e pirit ati. Se kur i tha qamit e baronit, që të bëjmë për ty, dhe se do në të përgonde darkën e, drekën a, fjetën e dy avat i e, të qamit. Dakordë, ati janë sul. Edhe i tha, që të bëjmë për ty, dhe ti dhe e të duash qamërini dhe e, duash vendin tim të e, asë një lekë duaj, edhe mori gruani, këtu unë gjej njerës të e, mori i zdoj letër, që gjej njerës nuk rukoj gjeta. Të jemës, se Bajroni ishte... E, të jemës, të jemës se jo gruas. Po të jemës, në regu, e mori të jemës me letër, i ta këtu më duke marin lekë të e, e bë besit të natate, e që kërkoj qamë ja ditë, a i suljoti qamë, i kërkoj që duash vendin tim të e, kaj. Mi po, se ka bërë vetëm kjo pra, e pas kanë bërë me dhjetra kanvas shqiptar, pra dalmi këtë tipologjia e shqiptarit. Me dhjetra kanvas që ishën mërë herë më të lartë se sa ushtarë dhe mbetërisë angleze, që kur qonë një parat me post, ju dete cingë për cingë, 200 flori, 200 flori e qonë dhe ushtarë i shqiptarë. Që ta kapim bisedën... Edhe poshte, duhe vendi, po, jep. Ta kapim bisedën ku e nisëm. Po. Më thej që nga lumi ti jam, ata kanë shku dhe në Londër. Dhe në Londër, po, shkuan në Londër. Po, si shkuan? A, si shkuan? Po, ishën të libunët, që kishën Korfuzin. Libunët ishën ata të le burat. Të më thënë, në përmjet lumi dole në det. Edhe njerë pra, po det ishe i këtyre më burjëdhe. Det ishe se të libunët kishën anijet më të shpeta, më të forta. Libunë do të të lindë burë? Libunë i le burë, më, i le burë. I pra, ke lindur burë? Le lindë. I le më, i le me trimri. I le burë, pra, burë. Në më thënë, fisë që prodhonë burë. Të lendur që në origin... Po pra të lindur burra, pra... Po të lindur burra, po të thëmë të dy. Po në regu, pa. Ose aji tjetëri, pa. Aji levendasit. Ti e di, po të marrë është i stot, kur jepja u mësim, ata masu fëshitarën, mësus të juve, qa kisha unë ati, e të thoshtë një levendas, dhjen nga fjalla greke, levendus. Gjo fjallë, dhjeni këtu është pasion e imë, pra. Që nuk e kuptoja dot me intuit, që gjo fjallë vjen nga greqishtja. Ne dim që kemi marrë nga gjuhët e tjera, sepse gjitha disertacionet në filologji sot, gjitha janë që si Shqipja ka marrë të tjerve. Nuk ka një disertacion, se si Shqipja ju ka dhënë të tjerve. Nuk ka një disertacion. Edhe Qabeja e lakë të posulat të rëndësishëm. Dim që kemi marrë, por nuk dim që kemi dhënë. Pra, fjalla levendas, i le në atë vëndë. Mi për levendas jeton trim. Po pëse është trim levendas? Se mbron pronën e ti, pra. Sepse është këtu, pra, që mbron pronën. Urdo, urdo, është këtu që mbron pronën, urdo. Jate, kë, Arifi, Maraz, Zi, jate, kë mbron pronë ka dhe thikë, erdi e brave. Si e kishtë emri kë? Arif. Erë Arifër, Maraz, Zi, jate i ke këtu. Êshtë shqipe gjithë këtë. Po Arifi është emër mëslimanë. Po ljarëm atë shqipe mëslimanë, po Adami, Ademi që janë të emër mëslimanë e tote. Po Adami të petërshdej, a i që u da, pra, u da. Adam, ashtë i darë. Nga da vjen darë, nga me foljen datot e, edhe batot, petërshdej, bëhen 2000 folje të gjuve të botës.
2000 folje, se nga fjala ba dhe da abandonare, baj edhe ndaj, abandonare, ne jetemi e braktis, po që është e braktis? Që ti e rritë fëmin dhe e braktis abandonare në anglisht, e baj dhe ndaj. Abandonare në italisë? Abundante, e bolshme, e bërnd dhe e bëhet bol, abundant. Pra, fjala daj, dividare, që është dividare? Që e ndaj, ndaj, dividare, ndaj, ndaj, kredit, amre, e dhjep kredit, ndaj. Pra, shosa ka fjala da, da, jo dha, da, nga da, vjen dorë, që jepe me dorë, ajo që jepe ti dhe dhorë, a i thua dhorë ti në greqishë, dhorë, dhurat, po që dhorë, atë që jepe me dorë, po pra, atë që jepe me dorë që dhorë, ose dhurat, pra, shosa ku ju në fjala da, pasaj vjen dardan, atë që ndanë dy anë, jo darda, atë në mësoj gabim. Kushtë e mësoj gabim? Ja i. Petrojej. Sori ma, në i thaj që dardan dhe vjen nga darda, po dardanele vjen që ndanë dy anë. Po Dardania ndanë hanë të mla, malesh, Dardania. Po Dalmacia ndanë malet, Dalmacia. E që e folja da dhe mal. E tjera, e tjera. Pra, shiko, Begraben, thot e i Petrojej, dy fjallë të tjeshtat të Shqipes, bën gjuhën Gjermane. Begraben, në gjuhën gjeologike, i temi graben, i temi grops. Graben, grop. Atere, Begraben, a i që bën gropën, për barosur djetë. Quatë Begraben, bërsh i gropës. Bëj graben, Begraben. Ose mishmash, në gjuhën Gjermane. Kur thaj Andrea, o Andrea, na i bëri mishmashte, po që më dhe mishmashte, u përzinë, po që më thëni, u përzinë, e moram, gjoktoj e të shumë. Që po mendere ti, po qesheni, kur toshja unë ty që gjua Shqiper, bazë, gjuzë, gjemane, e tjere, e është përgohë, ne i themi mishit, i themi dhe mashës. I për nga fjale mashë, cinguni, vjen dhe germa C, e gjuzë e gjyptit, germa e tret, A e shaini, e shqiponja, C-ja e shtë që mërë mashë në ceja, dhe gjitha alfabeti e gjyptian, thonë Gjusepe Thoti, edhe shumë tjërë në bastotit, që është Shqip alfabeti e gjyptian. I 10.000 vjetë para kishtë. Ja, pra, tu e thjeshtë sonë shumë. Pa tjetë thjeshtë, a thjeshtë. Po, jo, pra. Pa tjetë do a thjeshtë thjeshtë. Profesor, e ka një përgjithje për shdo gjë. Po, pra, pa tjetë do a thjeshtë thjeshtë. Profesor, që ta bëjnë të likuar, që e me shkencë jemi të pak javë, vetëm lëmbim, ka dalë e për kohësh, po vetëm që e për lëmoj. Me sigurit do të takojme. Ka të bëjmë e pelazgët dhe pirot. Për parë se të largohen, do të të bëjmë një pyetje që nuk ka lidhje me teme, që të kam folë, po më ka të rejtë shumë vëmëndjen. Dhe o e ditë i ose di njeri, se këtu me sigurit do të tymë punë edhe geologia. Është një popullësi hunësa në kufi, janë malësorat, në Pakistan, në kufi me Afganistane. Dhe ajo që vetë popullësia e kryqit, sëpse ata kanë kryqin simbol, me ndohet që tjenë mbetje të Aleksandrit Madhë Maqedonisë, dhe ata janë të pare tanë, dhe mështë se flasin Shqipë, kanë zakonet tona e këshu. Këta jetojnë 120 vjetë, si ka mundësi? Pse jetojnë ka gjatë? Ata njërë janë akoma me ligjet e asaj kohë, në mënë atyri kanë ngecër ora në ato vite që shkuar. Jo, ashtu jetën edhe. Ata nuk janë modernizuar. Janë me mirditore, sepse veshja e tyre me të kuqe dhe me atë kësullin e mirditës, janë si mirditore. Janë një nga 12 princat që ndau Aleksandri kur erdi që u këthuje mbrapsh, 12 princat mbretrit i lirë, jo rastish, kujdes, 12 princa i lirë, që nga Ptolemeu në Egypt, që nga këta unë edhe deri ku duasht t'je përfëndonë. Këpuna e 12-tës është numër simbol. Ata 12-ta nuk është rasi që edhe lidhe e shendë i mjë ditës, 12 bajraqe ishën dhe lidhe e shendë. Edhe në tavolinë u dhe ishë. 12 apostu ishë. Po, po, edhe 12, edhe Krishti me 12, 13 i veti. Edhe bajraqe të shuji. Edhe fiset e Izraelit ishë. Po, po, edhe Europa sot ka 12 yje, nuk bëm 13, 14 Europa. 12 yje ka lanë. Përse është lidhe e shendë. Pikrish e Arbanve, po edhe dekani në Angli, në Wells, e njës me 12 veta ullet në tavolin, dhe e njës lugën i pari, ta më nësinë mirë ditë. Përmi, ose ta së në japim vizë me o futë, në marë gjithë simbolet. Në përkosh me burë, më smerëm, në përdiskutojmë, am the geologjit i mua, am the kora geologjit. Pra edhe kjo dekani që e njës lugën i pari, dhe e përfëndoni fundit, me regullat e mirë ditës, sepse atjen mirë diti, nuk ande buka i tjetëri, edhe i zoni shpise që mormi një betej aty që duke e shru dhe, pra regula që dekani në Wells, ka jora si 12 veta në tavolin, round table që i qivët ajo, ta ne ka ma round table, ta mëmë si në sofrëm dhe kuvëndin e mërsis male sot, kuvëndin do të to që ullën 12 bura, që marin, që janë dhe plekni, kamelon të i famshëm është kjo loj tradite. Kjo loj tradite më bëjë, kështë kjo loj tradite. E, kupto. Dhe, kur më thaj në një kuvënd atje, më thaj që do pi me fundaj me shqiptarë, se din të pinë, dhe, dhe, tha, ta pi me fundaj, alë fundëm, dhe, po që më dhe në alë fundëm, dhe, nuk e di, dhe, po që janë regullat, ngrijesh në kemë, dhe, e shikonë në sy tjetërin,
e bën trok 3 dhe e pi me fund 4. Po mua këto më kishim mësuar babai. Po këto kjo është në tepelen. Po më s'ka para babai im, më kishim mësuar ki vogël do gjë. 4 lekë dalë pa. Edhe po gjumë të nal fund nuk e di dhe. E pa ikit atë se nuk e di. Tani këta të pra al fundu është i parashtes al. Po të pyta për huncën pse jetojnë 120 vjet më bon. Po pasi janë vegetarianë po. Janë si në kohën e atëshme. Kan oksigjen gjatë ata. Ushqehen lehtë. E mbajnë ushqejnë gjakun, ata ushqejnë gjakun, nuk ushqejnë mullën, barkun ata. Se ti mund të hash, mund të shqyesh. Tani më dolet e vegetarian. Mund të hash, mund të shqyesh, por nuk e inflacion dot kushtin. Atëherë ta ngrihesh. Që të ngrihesh i ngopur me ushqyer, po jo i gingull. Atë sot jemi në datë 20 maj, mbas një muaji do flasim për vegetarianët. Për kë? Vegetarianët. Vegetarian. Po. Sepse je... Në temë që e ke mirë të linjë. E ka mirë këtë linjë. E ke mirë të linjë. Mirë, në basë një mojë, po i pyte për vegetarianë do të bëjë, në basë një mojë. Po pa tjetë, jo një bëjë tretë, po që e ke mirë të linjë. Ti po të në nëratë bëjë që da një më pyte. Mund të ke dalë dhe libra të erë. Jo, po pas taj nuk më baronë. Ti që kërë, ti vazhdo me fisin të në dhe. Se si ata demjatët, demët, që kontributi të vyrë kanë lënë këtë sekot, që kontributi. Dali unë tani të flasë për fisin ti. Po sekot, folë për sekot. Për sekot, po. Folë për sekot. Po, kemi krushime këta. Po, folë për dinet, folë për dinet, brez pas brezi, ja, 7 breza dinështi, që e ka lënë këti vëndit, që se ka mësuar në këta. Ma e personale, sepse do thonë... Po, disi më thonë një akademika për jote. I lirë të aje kemi dhe s'kemi lidhe, se ishte tildui pelazgo e pir, trakjoto i lirë. Thakë ataj janë larkë dhej, me një ataj, mos i zërë në gojë profesor. I lirë dhej kemi dhe s'kemi lidhe dhej. Pelazë ataj të ludhem shumë dhej, mos i përmend dhej. Profesor Joni. E piri, Joni e di. Ka akademik i lartë, në nënkryetare dhe, akademijet. Edhe e piri dhej, e piri po dhej, i janë tanët dhej, për ne e ka zënë greku dhej. Mos folas për e piri dhej. Po për që të flasim, apo... Po që të flasim e gjedhej, kaj kishë. Mirë, falenderit profesor, në basë një muaj kemi takimin e radhës, kjo është e vendosur, tani do të kalojmë tek Versace, kam përshtypje. Tek Versace, okej, tek Versace, me ndoba, mësdo kishim John Tears. A, kemi dhe John Tears. Po, John Tears. Jo, për e tani jam i utuar, jam do të marrë vetën. Prezanton Zvicrën në fakt në Eurovision. Ja, shef. I gjithë universi është titullin. Zverige ishte e veriut, Zvicrën. Veriut, po. E shpjegojmë do të Zvicrën si emër? Jo, jo, nuk e di, Zvicrën, Suizeland, por Lëndi është Lëndë, është Lëndë drusorë, Lëndi, është Lëndë drusorë, që nda është me Lëndë me pyë atyre, pa nda e ka dhe Gjemania me Lëndë, Suizeland është Lëndë, e Inglendë e tjera me Lëndë. Suizeland, Lëndi të atëmë, po Suizeland nuk e di. John Tears.